O, përshëndetje! Unë gëzohem shumë që erdhët këtu në zonën tonë, sepse neve merremi me biznes, që janë gratë e kësaj zone. Megjithatë, po të na jepni mundësinë më tepër akoma, mund ta zhvillojmë, sepse të bukurën dimë ta bëjmë dhe ne. Vetëm na jepni mundësinë. Faleminderit shumë, jeni të mirëpritur. Zanati im është mjeshtër guri dhe duke ndërtuar, duke punuar në Greqi 22 vjet, kam hapur një biznes të vogël. Gjithë zona e fshatit këtu është futur në zonë e kuqe dhe na kanë bllokuar për çdo veprim. Për shërbimin e gjithë qytetarëve të vendit, po sidomos turistat janë shumë shumë të kënaqur. Në zonën e, në mënyrën e shërbimit, sjellja e ndaj turistave dhe përshtypjet janë nga më të mira. Këtë duam neve që të na përkrahë shteti të punojmë.